Një nga gjërat interesante për të qenë një kimist është të jesh në gjendje të bësh përshtypje dikujt duke i bërë lule të ndriçojnë. Megjithatë, nuk ka nevojë të shqetësoheni. Trëndafili ka vetëm bojë fluor eshente mbi të. Mos nguroni ta provoni vetë këtë eksperiment në çdo kohë. Shpejtësim mjaft e mahnitshme apo jo? Shikoni se sa shpejt një robot zgjidh një kub Rubik kur ai është duke punuar me kapacitet të plotë. Për fat të keq, edhe kampionët e botës nuk kanë shanse kundër tij. Kjo bukë nuk është më e freskëta për të thënë më të paktën. Por shikoni një mënyrë të vjetër të ruajtjes së rrushit nga Afganistani. Vendasit përdorin enë të posaçme balte që u lejojnë të ruajnë rrushin deri në 6 muaj. Korja e lateksit natural është një nivel i ri i videove argëtuese. Ajo që duket si një koloni milingonash, janë në fakt punëtorët që ndërtojnë një central bërthamor. Imagjinoni sa kohë duhet për të përfunduar një objekt ka gjigant. A ka ndonjë fans të Nerf Gun? A mund të besoni se ky është një hologram? Hidhini një sy se si artisti krijon diçka kaq të bukur nga fijet e zakonshme. Lajmi mirë, pasi të shohësh këtë pamje, askush nuk do të thotë se nuk mund të bëhesh Spider-Man. Dhe si në film, do t'ju duhet të grumbulloni lëndën e duhur për rrjetën tuaj. Procesi ndërtimit të anijeve të mëdha është diçka që mund ta shikoni pafundësisht. Çfarë mund të bëni me copa kartoni, ngjitës dhe pak zgjuarsi? Ky artisti aftë të tregoj se mund të bësh kryeveprat të vërteta. Makinat e dizajnuara me porosi janë mjaft interesante, por si ju duket kjo mënyrë për të qarkulluar? Nuk mund të arrijë akoma 120 km në orë, por duket tepër e lezetshme. Diçka që padyshim nuk e dinit për gështenjat. Nëse i ngroni shumë, mund t'i përdorni si lëndë plasëse.
Duket shumë argëtuese, nuk mendoni? E po, mund themi me siguri se ato janë banane. Nuk është thjesht një instalim Lego, është një portal për një botë tjetër. A duket sikur ata vinë në jetë kur mbyllet dera? Mjetet nuk kanë rëndësi për një person vërtet të talentuar kur bëhet fjalë për krijimin e kryeveprave. Pavarësisht nëse është kanavac dhe boj, ose një gjethe panje dhe një thik. Ja dhe më shumë prova. Për ata që kanë ndërruar gjithmonë të kenë një tavolinë bilardoje në shtëpi, por nuk munden t'i bëjnë kurrë vend.